برا الحزن البوق والزوارة برا برا الحزن الحزن ما بقى آمان برا برا العطش والناس منحوسين برا برا الحرمة الظلم والعبودية برا برا نشفوا الميدان هلكت أوراق برا برا النجوم تفضل كت الشمس برا برا ما بقى خير لسعادة ولا زهر برا برا ما بقى تسجر سكت ولا طيور برا برا ما بقى ليلة نهار الترمى برا برا جهنم ما بقى زين Pass zero for America, pass zero! Pass zero for America, hey! Pass zero, pass zero! And for you? Nine adults are in tour by Karabash, huh? Remember Kadale? So the data tour bus in our project was in President, Mefitit, Mefishni, Perchief, Medal, other men tour by other medal Mefitit, other people, I shock and I fought, and I cannot mascafni, Dallas, you have to do it. Kjo fest hap njerë në qujnë për fëmijët, shëtitje e fëmijëve, a më të tje babat duhet me ditë, se i kote edhe djetë aton duhet me pytë edhe me më treguhe. Ju e një mija, një ratë, a vëlloni, nga e djajë. Për rrinë të e në këshonë, të e në mërëmje, shqiptarët, shqiptarët dalin të festojnë këtë festën, shirë nërë me dveti, misësia, sani, këtë. Regojnje? Festa shkime është, ose e ma gjupë, një, se na qëtë festë nuk e festojnë. Se pe festojnë, pra? Po shkije, shkije, se ka një. A një pëse shqiptarët për dalin? Po për dalin, se për dënë mi harë gjitë parët, se s'kanë ku mi quë parët. Mi u ble grave, tesha, sende, fëmijë, me qajon është. Po, s'ka të bashkën, sa dush mi u vanë, po. Se me bo mi quë këto pare dhe kundë që i kanë marë, qëta luksuzin, kishë bo ma mirë Kosova se sa qëto. Kjo është këtë ma gjupështi, me adhëm pare të palit e dikujna. A po mlaja, mlaja. A ti jura. A po në 4 jura. A një tyrqes po shkon ajo. A jepja 4 jura. Po me sa pasha zote. E pasi sa pse ju, edhe mua mirë. Hanë, bubo, hadje për ajo po. Ka 20 euro kena fitim. Qau, qau, se kësë prasë. Hadje, jo e një. Se të fajë njëse me pojë, si vajsh me... A ki një hamburgera, e? Po që shio më shumë, po të vaso, po e? Po e, po, ojti më shtë anijen. Po ju për e zonë të vazhdo. Po ju për e zonë të vazhdo. Ma shumë po dalin dujt sa për dalin vlama, që ta. A? A, be. Që këshyre, sa për qëndi e nasi, sa për qëndi e na. Na shumë... Në pjesë ta është ka lidhje, për ndryshë të shqiptarët e kanë marë për para dhe të është për marë shqiptarët. No, për qëndë shqiptarët dhe për qëndë ta është ka lidhje, për dojë, për dojë. Për për qëndë e nasta ma shumë standartë, nasta për plëcën standartë. Për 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 për
A la onde shkollë kesh a shkollë dola me një mund po kora pa sot do vlosh me bosh pa biznesi ma me vjen 3000 pa Dita është një gjerë dite jone, po po dalin kretë, po dalin edhe ne për gjithësi. E shka pi u mërmendje, që fa festë o sot? Sot festja, festja zoti shka ka falë. Ashtë festa jone? Son festa jone. E ku jo? E ku jo? O, është e ma gjipëve. E ku jo është? Me kanë leon të parët edhe na për dalim, sa mirë që të në urrës me da. No, kam ec që të ujë. Shka me bërë, virë. Me vërë, sa e rëzë, hajë? Dyërë, hajë, dyërë. Dyërë, s'ka më shumë. Dyërë. Dyërë, hajë. Jo, pas të shumë të në portë. Jo, pas të shumë. Ina në tyrbe, lojna që ta shajkina një jetë për me lanë, dalëm për tyrbe, shajkitum, shkëm shpjede që. Festa e të gjithëve është. E pse po na thonë ata ne vishnive kisha shkatë? Ja, ma ju ata po vishnive, s'na kanë bërë. E të gjithëve është ve kjo festë. Ti dani, më çim ata. Ma kosh kollova një rona shtë. Ço është një avo? Ah, ç'është pa kemë gustë ti. Kamë fol, çfarë? Ka mos bot. Prizren, Krushe, Kasmos. Kaka. Kaka, tyrbe këtë shkoj. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do. They're really saying I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They learn much more,
than I never knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world.